Përshëndetje, unë quhem Aldo Toska. Sot do të shpjegoj lidhjen midis shtypjes si koncept në fizik dhe përballjes së problemeve që hasim në jetën e përditshme. Shtypja përkufizohet si raport i forcës me sipërfaqen mbi të cilën vepron kjo forcë. Nëse e mbajmë forcën konstante, shtypja zvogëlohet me zmadhimin e sipërfaqes. Për shembull, shtypja që ushtron një peshë 1 kg në majën e një goshte është rreth 125 milion paskal. Ndërkohë, nëse këtë peshë e shpërndajmë në 1000 goshtë, shtypja do të reduktohet 1000 fish duke u bërë 125 mijë paskal. Marrim rastin e parë kur shtypja është 125 milion paskal edhe ushtrohet vetëm në një goshtë të vetme. Marrim dhe rastin e dytë ku në 1000 goshtë shtypja reduktohet një më pak në 125 mijë paskal ku ka një rezistencë shumë të madhe. Siç e shohim në rastin e parë, tullumbasja mbi të cilën ushtrohet shtypja çahet, ndërsa në rastin e dytë ajo i reziston shtypjes. Në të njëjtën mënyrë edhe problemet, fatkeqësitë dhe krizat në jetën e përditshme, kur shpërndahen në masa të gjëra njerëzish, bëhen më të lehta. Ose thënë më saktë, në qoftë se njerëzit gjenden pranë njëri tjetrit në kohë vështirësie dhe ndajnë shqetësimet me njëri tjetrin, përballimi i tyre bëhet më i lehtë. Ky bashkim forcash do të mundësonte vazhdimësinë e kultivimit të vlerave të larta njerëzore dhe në kushte të vështira. Faleminderit.